Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, thënje për jetën, dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Vetëm një orë mbështidhni këmbët me alumin në këtë formë dhe thuajni lam të mirë kësaj sëmundje. Folia e aluminit është një ndër gjërat më të zakonshme që gjenden në shtëpinë e secilit prej nesh anë mban botës. Besohet se folitë e aluminit kryesisht përdoren vetëm në kuzhinë. Por shumica njerëzve nuk e dinë se mund të bëjnë edhe diçka tjetër me të. Folia e aluminit është sikur një letër me peshë të rëndë që e mirëmban temperaturën e ushqimit. Për shembull, nëse e mbështjen një sanduiç të nxehtë, ai do të ruajë nxehtësinë për një periudhë të gjatë kohore. Sidoqoftë, shumë pak njerëz e dinë se folia e aluminit mund të përdoret edhe në trupin e njeriu, pasi që mund të ndihmojë në shëndetin e përgjithshëm. Kryesisht, folia aluminit përdoret për lehtësimin e gripeve dhe djegjeve. Për të lehtësuar të ftohtin apo gripin, mbështini këmbën me folia alumini dhe lërini ashtu për një orë. Pasi që folia ka veti antipezmatuese, ajo mund të ndihmojë të lehtësoni disa nga simptomat e gripit. Pastaj lini këmbët ajrosen për 2 orë dhe përsëriteni procesin. Rezultatet do t'i vini re brenda pak ditëve. Kjo është një ndërkurat më efikase që ne ju kemi prezantuar në njëherë.